Nderuar televizikues, zonja e zotri, mi e mbrëma, mirë se erdhët në tapetin e kuq. Mi e mbrëma ju që jeni fansat Brunos, ju që jeni fansat Ni, ju që jeni fansat Ilvatares, dhe që gabimisht keni ndru kanalin, mos u ngatroni herë tjetër, çdo të martë, këtu, në orën 22. Nëse po e shihni diçka në orën 17:00, ta dini, është ritransmetimi. Sonte kemi tre të ftuar të jashtëzakonshëm, dhe orkestrën tonë të zakonshme tashmë, Bruno Qerimi. Bruno, e di se për çfarë do flasim sonte? Nuk e di. Ja. Ta themon. Sonte, zonja zotëri, do të flasim për tatuazhet dhe shka ku bën një çun që kishte bërë tatuazh Sali Berishën për mbi zemër. Gjoks mir... apo zemër? Apo po, djemë t'i bëjnë një gjoks. Në zemër, kurse gocat i bëjnë... Dëgjoj, ti do më ngatru temë, unë do më fol për tatuazhet, Bruno. Po. Dhe ka bërë zotin Sali Berisha, shumë mirë ka bërë, sepse ka njerëz që bëjnë edhe Che Guevara. Sigurisht, sigurisht. E ke parasysh? Mi po shlidhe këtë bësh Che Guevara, tash se të bësh Che Guevara duhet të jesh o bolivian, o kubanes, ose prej Lazaratit. Ë? Je dakord edhe ti? Me tretën shumë. Me ke? Në të tretën. Në të tretën, je dakord. Lazaratin sigurisht. Dhe ata që janë nga Lazarati do të bëjnë Che Guevara tatuazh. Po jo më Bruno, shqyrë që po kthehemi, po bëhemi autokton edhe me tatuazhe. Sepse ne kemi mja figuratore, pse do të bëjmë Che Guevara kur kemi Skënderbeun, kemi Berishën, kemi Ismail Qemalin, kemi Gjergj Kastriotin, kemi Nëntërezën. Salen, kemi, ë? Po. Nëntërezën. Jo, Çiljetën. Po. Ka njerëz që bën Merlin Monroe, se kanë pa kur një tyre me sy, vetëm televizor e ka bë. Bën vëlla çlihet tatuazh. Si thotë? Tatuazhet shiko Bruno? Po. Ka një e, ka kohë që në Shqipëri bëhen tatuazhe. E di që çfarë tatuazhe bëheshin para 90? Nuk e di. Atëherë, para 90 ishte shumë e thjeshtë. Nëse shifshe një çun, çun vetëm çuna, meshku i vetëm me tatuazhe, po tash je me tatuazh, ishte kishte qenë ushtar. Sigurisht. Po ti ishte pa tatuazh, kishte marrë shkollë. Se gjithë bëshin tatuazhin ku ka? Vetëm profesorin ushtar. Po, vetëm ushtar. Dhe tatuazhet ishin gjithë lloj. Kishe o një siren, ma e shkomi duke gjyët peshk. Pa. Kishe o një timon anijet, ose i spirantës. Lapidar. Edhe datën e shkruve bosht. Pa. Vetëm këtë tatuazhe egzistonin. Logaritet të shkretit ushtar, dhe më thanë, që shkonin tre vjet ushtar, nuk shifshin femër me sy, dhe ajo sirena, a di si i dilte Bruno? Si dilte i? I dilte si burë me flokë gjata. Se kene kronume. Jo, për me për kafanone. E, kafanone. Amator, nuk ishte tatuazhista, profesionista. Ishin amator gjithë. Edhe gjithë mone vizatonin sirenën në profil, kështo. E dilte i profil. Vedhë mushteqe. Vedhë mushteqe dhe i mungonin për produksion. Po. Edhe të shkretit që i kishte shku mene, për që i kishte shku mene që i bonin sirenën, në thuti? Për atë? Për peshk. Sirena ka di. Po për peshko, Bruno, kishe bish peshku, do më thamë, pjesa tjetër këte ishte gjysë burë, gjysë gru. Do, po, kurse, ato që ishin kufi, zakonisht, dhe bashkë vesh nga venin piramiden. Një piramid, me i yllë, vitin e marimit ushtris, këto tatuajë, kurse, po më mirë kështu, se sot e? E di se bënë së tatuajë? Kam pa. Ki pa? Pa. Mirë, pra ne, kryeministri Berisha ka plotësisht të drejtë, kur thotë, duhet mësojmë kinesqen. Shuvica janë gjerma kineze. Po të paktin ta mësojmë kineshin, që të lexojmë tatuazhet. E di se i kishte shkruar njëri, nuk e di të çka kishte shkruar. Kishte bë tatuazh dhe aty shkruaj.
Ndërmarrja e prodhimit të çorapeve sintetike krahina Zhengzhout na kontaktot. Po e kishte tatuazh të bukur shumë. Po vazhdimisht vras vendin pse i bëjnë tatuazhet. Dikush thot i bëj thot se du ta mbaj mend. Du ta kujtoj. Tash ti çfarë do të kujtoj se ka për atyre që bëjnë emrin e nonës tatuazh. Nuk e marrë vesh që harron e emrin e nonës, harron, që me tha? Apo do t'i tregoj botës se si e ka emrin nona? No. Se mu pëlqen ato quna që thire me emrin none. Ke parasysh që janë ta quni filanes, quni filanes, kam simpati për ata quna. Edhe jo vetëm kaq. Ti s'ma di emrin e nonës? Jo, po ti se se ke shkru. Po se nuk e ke shkru kund, pra dhe. Ka të sa tje më ne që thët, e kam përkujtim, dhe ku e ven? Përkujtim, ku e bën tatuajin? Në kuris. Po jo, ati në kuris nuk e bëha si herë. E bëj për, ma pa tjerë. Ta pa tjerë dhe, po për ta lexu tjerë të morë i dashur, si më thanë. A i tjetëri duhet me të afru i herë e para punës. Duhet me të afru një i metër. Po. Po, po të afru një i metër, Bruno, më ndaj nuk shef ma tatuajin, Bruno. Një, unë zem që në qovë se bëj tatuajin, shenë, të bëjnë se mund tatuajin me kuptim, për shamu. Nëse janë gocat bugra, dhe në kuriz tatuash të bëjnë numërën e celularit, për shumë. Po. Nëse janë quna të shumëtut, për shumë, dhe në kuriz tatuash të bëjnë stemen e Porsche-it. Ta shpi po shpate në Porsche, në fund fundit, shkryjnë tatuash të civin e tyre se më zënë e vënd punit për këtëra së pakten. Në falë shumë. Po. Po votën a, mund të avinë për ka votu aty? E, votën e kemi thonë, e kemi thonë dhe e kemi sërë thonë. Vota është e fshetë, vota i tregohet vetëm blersit. Blersit. Po, po, por, dhe gjitha tatuajëve, dikush përqenë gocat. Gocat që përveç tatuajëve, kanë edhe shumë shenja në trupë. Po edhe i tatuajë është Ismet? Bruno, unë jam i bindur që ti ke prirje, që ta keq kuptosh, nuk bëhet fjalë për ato shenja që mendon ti, por janë ato shenja që e, ka bëhë tatuash emrin e dashurit? Pa. A prish me dashurin? Pa. Ta shkoj ka fyrë. Ka zani dashur tjetër? Pa. A prish edhe me dytin? E ka fshien e dytin? Ka fshien e tretin? E në të katrin? E ka trupin gjithë njolla? Këta janë tatuashe që i përgjenë ma shumë, Bruno. E, këpëta. Ti si mendon? Ti ke ndërmend të bësh do i tatuash, apo do të arruash trupin tënë si tempull, kështu të për? Unë kam dëshirë vetëm t'i shofë, t'i zbuloj, ku gjëndë si janë, qa... Bruno, ti e di që unë jam... Dhe më thanë, ti, Bruno, përqenë ato tatuajët që janë vëndet pa dukshme, kështu? Jo, duken ato, po duhet t'i hapësh që t'i shofësh. Je, dhe gjo? Realist. Realist, e? Pa. Mje, Bruno, lehet bisedë, kalojmë diku tjetër, a, Bruno. Saule unë ka rige, maron tema, iku monologu, baruan pun me tatuajet të ashti, u e të thëmë dhe i gjo për tatuajet. Thuja. Po, me qenë se tatuajet janë bërë në modë dhe po bëhen kryetar të partive, ka shumë mundësi që njerëzit dun me bë tatuajet, Edi Ramën, Ilir Meten, si që bëjnë Sali Berishën. Atëherë unë them që në gjdo seli partije duhet hapet edhe nga i kiosk, ku të bëhen tatuajet, 300 euro në tatuajet. Po, Bruno, shiko se fushatat përbojnë shumë shtrejta, e ke pa fushatën, ku dhe i qenë lek? Ta në dhe pa lek që kretët gjithë. Po. Që të hapin nga i kiosk, me tatuajist, grumu ojda ta lek dhe e hapin partis, këtë e themon. Po. Rofshin quna që i bëjnë tatuaj u dhesat. Ta një kalojmë tu. Po ma shëqëm e jeshile, e? Shumë një. Shumë për qësë s'ka asin qyrë politike, jena, parti e gjelë. Pavarur. Jena, pavarur. Doj me gazeta direkt, po shkon, Bruno, shkon dhe takon 626 miqt që ka në Facebook. E zhuar, vajza. Goç kjo. E zhuar, po që në fund fundit ka angër, ka pik shumë kjo 626. Ka? Ka, kjo, në tjapë, kjo. Jo, kretë qynë se në fund fundit ka pagu biletën avionit, e që t'jemi koshien kështu të mua. Ue, kjo është për kryeministin e ardhshëm, zotin Edi Rama. E shikon se që a thot? Rama, i bura veshin Majkos, hoqa qërapet e kuqe e u martova. I plotsova dy kushtet e pandit, e?
Mirë ka bërë, do më thanë, po, shqyqyr që Pandi ka kërku vetëm të heqë qërapet. E shkret në të një postaje, se do thurë shumë ta Bruno. Pse e ke kërku e? A, dhe kjo është shumë e bukur. Vjedh në shpin e motrës 3 milion lek. Ta shti që t'jemi koshjent këto ka një keqkuptim. Se, tamam, nuk ka vjedh në shpin e motrës, e, po ka vjedh në shpin e kunatit, Bruno. E ka hane. Kunatit. Dhe i fundit, tërbohet pa duhan tenton të hap derën e avionit në fluturim. Bruno, nuk thonë kote, duhani dvrek. Vrej, vërtet. Mua s'ka vrar akoma, Bruno. Mua s'ka vrar akoma. Dhe unë sonte do ke mundësin të të japë shembulin, rastin, të të vërtetoj, sepse mua asnjëherë nuk do më vras duhani. Për kundër atë. Ti e beson dhe? Ja, s'jam a e di qatë ftuar i shkam sonte unë? Ja. Shumë që diqë. Kush janë këta? Shiko, ne zakonisht si përshdo javë, jemi aje emision që nuk e mbajmë premtimin që kemi bëjë javë më përpara. Dakor? Kjo dihet tashmo. Por, trecuarit e sonte më janë me të vërtet të jashtë zakonshëm. Njëri Bruno, që ta dishti, shet drogë. Preve për... Tjetri Bruno, tjetri, mbledh arë dhe argjent. Grumbullon, arë dhe argjent. Dhe i treti Bruno, që nuk e tashti i treti, jo i treti në radhë, eh, po, dhe një tjetër, tre kemi, jep licenca për qit drogë. Ke nevojë për dhe licencë? Po. Do e kemi këtu, po. Mund t'ja kërkosh, edhe ti do t'jesh nga ato që do t'qesin drogë me licencë. Sigurisht. Po pse? Po, mënyrë e mirë fitimi. Pasaj timi më tjetë kërë fitojnë parandë. Mos ta bëjmë këshu fshetat. Bruno, gjarja me madhe e javës, e di cila ka qenë? Ja. Si nuk e di? Nuk e di se nuk le gjoj gazetën. Ditlindja. Ditlindja. E kryeministit në hije që pritet bët kryeministit të dalë në diel, Zotit Rama. Jo. Po, jo, dhe me thanë, jo se nuk e dinin, edhe dirama e dinte, mba dhe më në qekishe, po mos kishte fitu zgjedhjet. Zdo ishte marrë kush me ditë lindin e ti, po shqyqyr që fitoj zgjedhjet dhe ja festun të gjithë. Tani, unë dhe më të ndjekim pak sa rubriken e përgatitur nga Elidon Tahiraj. E du shumë të qënë, e du shumë, shumë. Mbar Amerika festoj një ngjarje të shënuar për kombin ton, ditëlindjen e Zotit Rama. Sa mori vesh ditëlindjen e Ramos, zëvendës presidenti KUQ i Milanit kaloi në delir, për inatë Berlusconit të cilin e ga mik Berisha. Bëj me dije se ditëlindja e Zotit Rama u festua në një lokal të Tiranës, ku ishin qindra e qindra vetë. Pas festimeve, një mesaj i shkoj gazetarit Sadikaj. Lazim për tjera zhvillime, dhe të nalim tani në një tjetër fenomen abuziv. Gazetari Sadikaj ledzoj një kalzim ku bohe i editur se të pranishmit në ditlindjen e Ramës kishin ikur pa paguar mbi 3 milion lek. Kryrja e pagesave të pa kryra për vlerën 3.024.171 lek. Patriku më pas bëri thirrje për veprime hetimore nga ana e prokurorisë. Ndoshta duhet më shumë vëmendje ndaj kallëzimeve penale. Zoti Rama nuk pranoi të prononcohej rreth faktit të mos pagimit të shpenzimeve për ditëlindjen e tij. Ndërkohë Zoti Meta i pyetur nga zonjatare se a duhet të prononcohet Rama për këtë problem, theksoi. Po, unë vlerësoj se po, duhet kishte pasur një deklarim. Kundër Zotit Meta, doli Zotit Tavo i cili theksoj se edhe Lëvizja Socialiste për Integrim duhet të paguaj pjesë të faturës arëgjimeve për derisa është pjesë e koalicionit. Dhe për ishit totale këtë, që të jesh pjesë e një koalicioni nuk e vetëm të drejta, po këtë e përgjegjësi. Zoti Kokdhima u shprese undje keq që iku nga dera e pasme e lokalit papaguar. Për këtë, a i tha. Ishte sikleti im edhe...
KUQ dhima theksoj se ata socialistë pasur që ikën papaguar kanë bërë një gabim të madh. Kanë bërë shumë dëme në punën tonë. Është fare e papërligjur, është shumë e papërligjur. Zoti KUQ dhima ndërkohë ishte kritik ndaj sjelljes së zotit Rama që veti ku papaguar. Kjo do të dëmtoj të ardhmen e Ramës, shtoi zoti KUQ dhima. Nuk është se ka ligje për këto, as norma të shkruara nuk ka për këto, po ka thjesht sensibilitete etike të vetë personave. Sjelljet janë ato që vendosin hapat në karrierën e një personi. Karriera përcaktohet nga sjelljet e individit vetë. Zoti Berisha u treguaj gatshëm t'i paguante ai shpenzimet e ditëlindjes së Ramës. Por nuk ishte lezet kjo gjë, pasi ato duhet i bënte antarësia socialista. Çka mund ta bëja, pa diskutim, por ja lash në dorë antarësisë. Nuk dihet tashmë se kush do e paguaj faturën e ditëlindjes së Ramës. Për Brunon e tapetit të kuq, informoj unë.